الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فالندريم يتقن الله عز وجل فالندريم يبيتين ديه مدفال يكركويم سلوات تيشوين محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي شوك بتتي ذكت مسلمان رجوية كان پاسور پاسوين ذا دوتا انديكنا پاسوين روغن محمد صلى الله عليه وسلم جموت اندروم نا Po e flasë mi pak disa gjëra, nëse mujna deri në Kurban Bajram, me i përfundu, mirë, nëse s'mujna, në shola vje rola herave tjera. Po të ishta me i fojt disa gjëra që kanë të bëjnë me kurbanin, një që ju si kini ndëgju ato dhe si kini i maheret, mirë po të ishta që tja për seris disa gjëra. Prej tyne, të ishta të fillojnë nga ajo se më që jena në pragë, të kurban bajramit për këta e poshtë arsishme mi full këtu gjëra. E para, është aja se thirrja e kurbanit, veç për i kujtoj, si është një prej dispozitave të fejës islame, shëriatit. është një prej degeve ose prej pikave të shëriatit që dini islam, shëriatit islam ka folur dhe ka porositur dhe e ka lavdëruar një gjë të tilë, pra thirrjen e kurbanit. Pra është mëshëruar, i thujnë në arabisht, është e licensuar nga ona e Allahut Azza wa Jalla thirrja e kurbanit. Për këto janë edhe ajetet e Kur'anit, edhe hadithet pejgamberit alayhis salam, edhe ijma, konsenzus të dietarëve që kanë sjellë se kjo është e licensuar nga ona e Zotit. Thirrja e kurbanit është licensuar nga ona e Allahut se thirret kurban prej muslimanit në kohën e saktuar. Allahu Azze Vecep janisi për përmend në disa jetë, pasaj kalujmë pak në hadite, edhe një shmojnë shala. Prej tyne, Allahu Azze Vecep thëtë në Kur'an, fësalli li rabbike wan har, dhe ti falu për zotin tanë. Në surë të vëgët që është për i më shkurtave të Kur'anit, thëtë ti falu për zotin tanë dhe therë kurban, wan har. Por është një nëzirë interesante, nga që kjo ajet, fillimisht, nga ajeti kuptojmë se Allahu e paska licensu, që na me thirë kurban për Allahun Azza wa Jalla. Pastaj të fjala wan har, nëse këshyrë në literaturën islame, kur këtë baj me thirje, me thirje në kafshës në kurban bajram, nëse kafsha për shambull është dele, apo dhi, apo dash apo cap, nëse është kësi thejrja i thujnë dhebëh, vendin e këndërysh. Ndërsa nëse është e modhe si deve, atëherë quhet nëher ose thejrja bond vend tjetër, në qofën nësoj bond vend tjetër. Po që isë interesant, Allahu këtu e ka përmen me qitë dytën, si kur në ka bonive me shenje se ju kur të therni këshyrë zgedhni matë mirat, matë mëdhojat, ma të ato që kanë, ose kiçka me thirë nga kjo ajet që të mundët mundëzirë, si dobi. Pase Allah gjelë në përmenë Kur'an dhe thëtë, kull, i thëtë pejgamberit sëmë, thuajti o Muhammed, inë salati wa nusuki, se vërtet namazi dhe nusuki. Nusuki, se Sa'id ibn Jubairi, prej tabiinëve ka thonë është përqëtin thirrja. E që i bjenë, thirrja kofshës në kurban bajram. E që Allah u përna thëtë me këto, thujte o Muhammed, namazi im, thirrja ime, wa mahjaja wa mamati, edhe jeta ime krejt, edhe vdekja ime, lillahi rabbil alamin, janë krejt veç për Allahun Azza wa Jalla. Në ba me shenë që qka të bojna, si namaz, si thirrje të kurbanit, si jetën qëshë e menagjojna dhe hesmi gjatë jetës tunë, krejt me konë qëshë Allahu Azza wa Jalla, aji me konë për Allahun, edhe aludon që do t'jen ashtu që shaj e kërkan. Vajzën ajeti, la shërike le hua bidharike, u mirë t'u anë e uvalur mëslimin, thujë o Muhammed se me këtë jam i urdhëruar, une me këtë jam i urdhëruar, edhe unë jam i pari mëslimanve. Kështu, në këtë ajet, pra e kuptojna se edhe këtu Allahu e përmendi se është e licensua legjitime, është legjitime nga ona e Allahut Azza wa Jalla me therë kurban.
Pastaj ajeti tjetër kur Allahu Azza wa Jall e that: "Wa li kulli ummatin ja'alna mansakan li yadhkuru ismallahi 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Allahu thot në këtë ajet interesant, thot na çdo umeti ka asnjëmet ndoshta për një çnive për interesant. Ky ajet në këtë ajet Allahu po thot çdo umeti para neve ja kemi bë një vend dhe kohë caktuar. Qëso interesant? Ja kemi bë një vend dhe kohë caktuar për çka? Që me përmend Allahun. Me të mirat që Allahu ja ka dhënë dhe kofshët që Allahu ja ka mundsuar dhe ja ka bën natyre. Nga ky ajet, pra çdo umeti i ka bë kohë caktuar edhe për me therr kurban. Çdo umeti i ka bë caktuar me therr për Allahun Azza wa Jall. Edhe neve si umet në ka ba Allah, e se fjetë vazhden ajeti, fe ilahu kum ilahun wahid, e zote juaj është një, Allahu veç. Më në bonive me shenjë që, kur theret, kur bonive e theret dhëtën për Allah në zel, fe lehu eslimu, wa beshiril muhbitin, edhe ju dërzënju një Allahu të ashtu që shaj e thët, edhe përgëzaj ti o Muhammed, përgëzaj ata muhbitin, ibn Abbasi, dhe Qatada pe të parëve, po flasë sahabi të benë, kanë thonë se muhbitin janë të dëvëqmit, njo edhe janë modestit. Ti pra, Allahu tha, dërzën ju Allahut fundja jetit, dërzën ju një Allahut dhe bahunit modest, njerëz modest në raport me dinin islam e Allahun azze dhe përgëzoj të akta që janë njerëz modest. Pra nga këtu ajete dhe të tjere, kam prubeq këtu, mjafton mu kuptu se është e licensuar, është e legjitimuar nga ona Allahu të zëvëgjel me therë kurban. Me therë kurban. Ndërsa prej haditeve, haditin që e transmetan ima Mahmed imam Tirmidhiju, edhe është në mishket el Masabih, dhe Shekull Albani ka thonë është Hasan i Mirë, thot pejgamberi a.s. ose në këtë hadit thot Abdullah ibn Omeri, e kamën nëbiju sërësëm bilmedine ashë rasinin ju dhëhi, se pejgamberi sërësëm 10 vite që ka qëndru në Medine, 10 vite, 10 vite ka therë kurban. A është kjo pro legjitim nga ona pejgamberit, e të regon se pejgamberit ka bon, për këta kërkuat edhe prej njeve më bu, për 10 vite me rovë, tha pejgamberit në Medine, ka therë gjithherë, ka therë kurban. Pas e hadithi që vjen për Bera ibn Azib, radiallahu anhu, që tha se, ka thonë pejgamberi a.s. Men dhe be habar dhe salati, fe kade të me nëseku, wa asabe sunet il muslimin, kush therë pas namazit të bajeromit, ja ka qilu sunetit të muslimanve. Në ba me shenjë haditi, që kur të therni, e therni mas namazit ju para namazit, se së pra në uhet, nëse e therë para namazit, e theveq për vejtën tonde, dërsa mas namazit, është kurboni prej mas namazit e atë fillon therja e kurbonit. Por ajo që nive për në interesën nga kjo hadith, se në tregoj pejgamberi që është prej dispozitave të islamit me therë kurban. Dhe hadithet e tjera, jam mjaftu me kaqë. Ndërsa, konsenzus i djetore, i gjmo, edhe pse dikush mund me thonë, po pse që ko nevoj me prun i gjmo, pasi që ti prun e ajete dhe prun hadith. I gjmo është kun pajtuar musliman për një qështje, djetarët pajtuar për një qështje, se kjo është qështu. Si kur shumë jam pajtu musliman, se alkohol është haram. Apo, ta është, përdej sa jam pajtu, mi po të është dikush mund me bo pitu, po pse pësi i gjmo, kur ti prun e ajete dhe prun e hadithe. Përgjigja është se, po e bita është i gjmon, me u tërgu juve se që kjo ajet dhe që kjo ajet ndryshe, që tu ajete dhe që tu ajete për këtë qështje ndryshe nuk kuptuhen. Kush ka prun i gjmon për e tyne, ka prun i bëni Kodame, ka prun i bëni Dekik el Idi, e bëni Hajeri, Imam Shaukani dhe të tjerë, kanë prun i gjmon konsenzues të djetarëve se therja e kurbonit është e legjitimuar, e licensuar nga ana e Allahut Azza wa Jall, për me therë muslimanët në këtë fest, me therë kurban. Por të kush nëse, do në më boni si pyjtje me thonë që, po mirë, ti përmende që kjo qenë ka në fejnë islame, por mu therë kurban. A më në shmëna të regu se, qëfar disa prej hiqmeteve, disa prej urësive, hajtë të regana disa prej urësive të therjes se kurboni. Qëfar urësi? Janë shumë ta, unë po i bitë disa pëtyne, e pora, është se, kur të therë njeri u kurban e falenderon Allahun Azza wa Jall për të mirat në jetën e ti që e ka dhonë.
është shenjë se ai është duke e falendëruar Allahun për të mirat që ai Allahu i ja ka dhënë atij. E para, e dyta, si dobi ose si urtësi, është se me thirrjen e kurbanit na e kujtojna ngjarjen e Ibrahimit alayhiselam me djalin e vet Ismailin. Në të saktën dhe pjesa dërmuese e Ahlusunnit është me Ismailin. Sa ka dhe me Ishakun. Me rëndësi, rastin e këtyre dyve, bob e bjet, që të dytë pejgamber, kur Allah azze ve xhel ja që i onër Ibrahimit a.s. dhe onër të pejgamber janë shpallje, ja që i onër që të dush me therë djallin, edhe kur, kur na therë mi kurbon, e kujtojnë në nxarjen të ashtë Ibrahimit a.s. dhe një herit e kujtojnë durimin e Ibrahimit a.s. dhe të Ismailit, edhe të Ibrahimit a.s. edhe të Ismailit. E kuptojnë atë durimin. Çfarë durimi? Për shembull, Ibrahimit a.s. në moshe mas moshe 80 vjeçare, këtë, mas asoj moshe i udhuru këtë djalë. Mas deri në atë moshe nuk kishte. Tash me judu, sa e boni pak e kopi vetën kështu atë në bo me ndihmu, ose me judu, ose me kuptu botën e Ibrahimit a.s. me i herë, Allahu i tha therë kurban. Ti e kujtën, tash me posë një durim të madhë, me mytë një djalë, me therë një djalë që maso viteve që ti e kërkan se s'ke posë mitash, kjo e para. Edhe dyta e kuptan edhe sabrin e Ismailit, kur i tha o birë, zoti kështu kështu për më thëtë, onër peshe kështu kështu, qka tha Ismaili, bo për tha, ti banë qka zoti për turnan, mu ki mu më gjithë prej durimtarëve, ti banë qka zoti për të urdhëran, a mu ki mu më gjithë prej durimtarëve, qka kuptuën qito? Kuptuën sabri edhe Ismailit. E tashti na, kur e këshymi, kur e thirë me kurbanin e kujtojna sabër në këtyre dërë, në qëfar pike? Në ibadet ndaj Allahut. Sabër me që urdhnin e Allahut në vend. Edhe kjo, nështë ta neve, në nëzit pak, në nëzit imonin, në rrit pak imonin, që edhe na me konë të durueshëm në ibadete ndaj Allahut azze vë gjelë. Edhe me dhonë për parësi ibadeteve para qefeve të qefeve tuna, se knatësi dhe qefe Ibrahimit a.s. ishte me moj djolin, edhe me jurit, edhe me posofër, qefi ti ishte kë, edhe shumë i madhile, mirë po urni Allahut të ashtë ishte maj madhë. Kjo njëve në mësën kur të thirë me kurbonin, se atëherë urnat e Allahut kanë përparësi para epsheve dhe qefeve tuna. Pastaj, kur njeri u si tjetër dobi është, ose tjetër heqmet, urësi, është se njeri ju kur thirë kurban, donë me i shprejhë Allahut azze ve xhel shukrë falenderim për të mirat nimetet që aja ka dhonë. Se Allahu në Kur'an ka thonë, u emme bi ni'meti rabbike fa haddith, te për të mirat e Zotit që ajti ka dhonë ty, falë. Për të mirat e Zotit që ti ka dhonë, të regaja njerëzve. Për të mirat që Zotit ti ka dhonë, kujtaja, ose të regaja njerëzve. Dhe nuk o të keqe, na i herë, nëse e ki na i të mirë, e ki na i urësi, e ki na i dije, e ki na i pjesë të shka që i ma i veçanë që atë dhejtim, nëse na i herë, i athu njerëzve nuk dëmë të thëtë kjo se është mendje malësi. Nga që kjo, kuptohet si urësi edhe këto, pse Allahu azze ve xhel e ka bënë legjitim thirrjen e kurbanit. Edhe tjetra është se, kur thirrim kurban, e ja kujtojna vetës një herit, edhe bojna me vepën të në si shenjë se vërtet na besojna bëndshëm se Allah azze ve xhel këtu një mete, këtu kofsh për mi therë e ka bo në shërbimin e njeriut. Këtu dhe në dhe shkëgoti thuj se shka shenë në ruzullin të kësur, i ka bo në shërbimin e njeriut. Edhe kofshet i ka bo në shërbim të njeriut dhe i ka dhonë, edhe pse dhe atu për shumë kanë shpirt, por me që të ato në ka dhonë neve Allahu leje dhe në herë dhe urdhër që me i therë ato dhe na mu shërby me to dhe mu ushqyme me ato kofsh. Edhe në këtë rast, ja bona me vejpër, i të regojmë Allahu që vërtit të zëtë në të besojna ty dhe njëhet i besojna urnat e tu edhe të besojna ato që ti këtu kryesa, këtu kafshë i kebon për neve dhe na më shërbime tu. Ndërsa këtu janë si urësi,
Po kjo dispozitë e Zotit, kishte mushtru pyetja se, tashti, a kam na obligim, dhe i tash, unë kishte të fuqë që është e legjitimuar, e licensuar, nga unë Allah dhe pejgamberi dhe i gjmoja koncenzu si se therët kurbanit. Por tash duhet pyetja, që therin e kurbanit, a kam a thu në obligim me therë, apo nuk e kam obligim. E, kjo është tem që unë vishë për i përmendi fjallët ose të dy e ulemohë veç, e pasaj na me vazhdu herën e ashtë mishova. Disa prej djetarve kanë thonë se me dhomës me therë një kofsh, qëft një dele, qëft një dhi, qëft një lup, apo një deve, nëse nuk therë, heq kur gjonë, atëherë ti je gjunaqar, je më katar. Disa prej ulemohë kanë shku që kaqë. Kënë thonë se jemi katorë, gjunaqorë, ke bo gjuna zotit pse nuk po therë kofsh. Të këti mendimi, të ksilofi, është e para, është medhebi hanefi. Medhebi trujeve të tuna, ata që nuk therin, kurban, edhe i kanë mundësit normal, ata i kanë logarisi gjunaqorë. Medhebi hanefi e para. Pasaj është dhe një prej rivajeteve të Imam Ahmedit, një prej fjallëve, se ka posë më shumë se një fjallë, një prej fjallëve të Imam Ahmedit edhe a i ka thonë një gjotë tilë. Edhe më të saktën e ka po edhe Shekull Islam ibn Tejmije, ndërsa një prej dy fjallëve të Imam Malikut dhe Imam Uzi'iju dhe Imam Lejthi, këta djetarë të mëqëm. Për me atë mëqëm ju për bashkëhur, këta të mëqëmit kënë thonë se me bo mësme therë kurban, je gjunaqor, ndërsa shumica djetarëve, sikur që është njohëtën me dhebin Maliki, me dhebin Shafi'i, Hanbeli, me dhebin Dhahiri, edhe një për dy rivajeteve të Ebu Jusufit, me dhebin Hanefi, edhe Ibn Bazi për bashkëhorve, këta kanë thonë që jo nuk për marrë me bashkështu mi punë gjunaqor ata që nuk therin, por pithujna vetëm sunet i fort me thirë kurban, amo gjunaqor nuk për i thujna dhe ndoshta kjo është ma e sakta, argumentet se pëse kjo mund tjetë ma e sakta mbesin për gjumon e ashme. Lusmi Allahun azzawajet në fort të në mqeren, e lusmi Allahun azzawajet në gjenet me pejgamberet të në takon, u lukovli hedhe, astagfirullah e li vë lëkum fëstakfiruhu, innehu hul gafurur rahim.